rash preh e gjithë kësaj gjoje, e përjetoj shumë keq. Cilat janë këshillat që do i jepje kujdo që ndoshta ka rënë prej këtij abuzimi në një mënyrë apo në një tjetër? Ok, është pikërisht ajo që tha dhe kolegu që kemi Mosohu këtu në me studio. idenë. Po, të qeshet mbi atë. Tashmë janë krijuar eksperiencat. Unë nisa të thoja që partë, kujtëm ato eksperiencat në 2009, kur na humte, nuk na humte, po kur ne arronim, e linim hapur pasu atë Facebookun, dhe na ndurhynin, na vidnin passwordin, ishte shumë e thjeshtë, ne nuk dinim të mbroheshim, dhe hynte dikush, e ndronte, ose punonte nëpërmjet adresës sonë, komunikonte me miqtan dhe ne e përjetonim si një dramë shumë të madhe. Të ka ndodhur ndonjëherë ty? Mua jo. Mua më ka ndodhur, juve të ka ndodhur? Jam e kujdesshme në ka ndodhur në rrjetet shumë vite sociale. Para, por e kam rikthyer, e kam rikthyer në moment, domethënë nuk do të një herë, në fund shumë traumatike, pastaj ndodhi edhe një herë tjetër, u drama pa përjetimi, e në tre tash. Okej. Qesha dhe vërtet kështu duhet të shkoj, pra themi duke kuptuar se për çfarë bëhen, cili është qëllimi, dhe duke e krahasuar me shëndetin ton, mirëqenien ton, dhe jo më të vëmë në dyshim ekzistencën ton, të bëjmë ato llogarin, ja vlen që unë të trishtohem kaq shumë, ja vlen që unë të jap fund jetës time për këtë gjë, pra të bëhen, kjo është pjesa, të bëhet një analizë, një reflektim, bilanc. Dhe të ngrihemi mbi fenomenin dhe të qeshim mbi fenomenin. Oh. Të qeshim mbi fenomenin. Është këshill shumë e bukur. Të mos i japim atë. Në fakt, seriozitetin edhe të japim ai sa meriton. Po është vlerësuar edhe trek. Edhe ndaj shantazhuesve asnjëherë s'duhet reaguar. Nuk do të përgjigje, nuk asnjëherë merre, bëj blok, bëj ban. Shkruaj me profil tjetër, prap ban, as mos i kthej asnjë përgjigje. Sa më shumë të vazhdosh të kthesh përgjigje, aq më shumë agravohet situata. Jep të dhëna për të bëje ban, biles këta murgjit në Tibet kanë një teknikë që e mendojnë godën gjithmonë thyer, dhe në momentin që thyet goda nuk mërziten. Okej, shumë e bukur. Rudina, do më të mësh pak dhe me një profil psikologjik të shkurtër të dikujt që në këtë rast që bën këtë vepër? Po. Ok, këtu, shumë e bukur pyetja, më pëlqejnë këto pyetje. Që si janë normal, si janë normal. Psikologët... Që ata kanë probleme me vetën. Pra, da e dhe përda se më bëmë për shtypje, si mund ta bëjë njeri ju këtë? Ne, specialistët e shëndetit mendor, por edhe kriminologjia, merret me individ që kryen krimet saktuara, nisur nga tipare patologjike të personalitetit, që janë kryesisht ne i konsiderojmë antisocial, të shkëllimit antisocial. Gjësi dhe ju për dhe ju Këta individ, në tipare të tyre të personalitetit, kanë një tipare, kanë disa tipare, në fakt, për pandishmëria njërë është prezente. Nuk e mendojmë fare pjesën se sa këtë dëm i bëjnë personit. Pandishmëria është tipari karakteristik i personave që kryen krime, pra që neve i bëjmë pjesë tek kategoria e personalitetit, çrregullimit personalitetit antisocial, ose dhe ata që quajnë psikopat apo sociopat, por tashmë ju teksa thoni që ai do ta bëjë sërish mbas. Pra, tashmë po shikohet si punë, si profesion, duke e parë shumë ftohtë. Por në vetvete, çfarë është ty një person? Një person që ka ndihmërinë dhe empatin nuk e bën. Ju do ta bënit? Jo, unë besoj që njerëzit... Juve ju pengon pjesa e qëndrimeve tuaja dhe vlerave tuaja, të cilët të pengon për ta bërë. Si po më shajnë, i them, a i personi aty s'te një fare. Ta di një që shohëm ne në për telefona. Por përshtohë, që pandishmëri sociale përshtohë. S'te një fare në shumicën e rasteve, ka një problem me veten, edhe atë urrejtje që kanë me veten, e derdhin në për komente ndryshme online, edhe mes vajzave, vajzat në adoleshente që i bëjnë shoqës së tyre kërcënim në përmjet materialeve që ato i kanë të ndara mes shoqesh. Mes shoqesh, dhe bëjnë kërcënim grup vajzash për ta bërë që të ndihet keq, në formë hakmarrje. Si të duket kjo? Këtu kemi të bëjmë me një veprim fëmijë adoleshente, një grup, tre adoleshente që dëmtojnë një adoleshente tjetër. Okay, këtu kemi të bëjmë me problematika psikologjike që duhen punuar me të fëmijë për të nxitur ndjeshmërinë, që ato të kuptojnë pasojat e veprimeve të tyre dhe të vijnë edhe në pozicionin e viktimës, pra po në qëse do të bënin ty si do ndjeshe, vetëm këshu mund të ndërgjegjësojmë këta të rinj. Kështu ndodhi në Gjermani, nuk e dija e morë vesh një info, dy vajza 12 vjeçare vrasin të shoqen e tyre në Gjermani, vetëm se ato kishin ndarë. Kjo kishe bërë muhabeti që kishin bërë shoqet me njëra tjetër me prindrit, ato i kishin marrë, i kishin vrarë,
pasi orës kishte postuar dhe video në TikTok. Për gjëra shumë të vogla, kryen akmarrje, kryen veprime jashtë çdo normativa aty ku neve s'na shkon mendja. Një gjë që kanë të rinë tani është që nuk kanë qejf të prirë.